realisht ka qenë momenti i durë, sepse prej këti momente, prej takimit të mbrëmshë më, do më thonë, nuk kam vetë të hapsim për zhiresi më me qenë pjesë e seleksionit tonë. Kështu që mendoj që është veprim i duhur nga të dyja palët, mendoj që nuk ka qenë ai profili i duhur për kombëtarët. Mendoj kështu si trajner të paktën. Pa do të më hyn detaje sepse ne nuk e dim se çfarë kualiteti është. Ne mund ta analizojmë trajner nëse jam pjesë jam afër tij në përcjellum si punon si këto edhe pak a shumë mundi më dhoni analizë. Kështu që në kontekstin e nuk di se çfarë kualiteti është si trajner, por megjithatë si profil u po që nuk është profili i duhur për kombëtarën tonë. Arsyeja është që mendoj që nuk ka arrit përveç bagazhit që nuk e ka të mjaftueshëm për me qenë selektor një kombëtare ku në radhët e saj ka lojtar që luajnë për liga më të fortë evropiane. Mendoj që nuk e ka pas autoritetin e duhur, nuk do të mi adresu komplet dështime vetëm selektorit. Mendoj që këto kemi edhe probleme tjera, probleme të cilat tash federata definitivisht duhet më ulë mirë. Jo, do të thotë me nxitim, po tash edhe ky cikël mendoj që bo, nuk kemë gjasë edhe duhet me shfrytzu tash këtë vakum që na kanë vetë edhe me analizu mi situatën. Mendimi im është që edhe brenda strukturës seleksionit ato duhet me bo ndryme dhe ashtë ndryshime, sepse do dhe njëtë njerëzit, njëta situatë, njëta qasje, njëta rezultate, edhe me ndoj që do të një mini revolucion më bëhë dhe në të aspekt. Në përket trenirit që po thonë i vendoru, me ndoj që ne pak vujmë nga i kompleksi inferioritetit edhe realisht ne nuk jetë besim prodhimi vendorë. Unë ju siguroj, nga ona ime profesionale, ju siguroj që kem kapacitetet tona që vërtet e njojnë punën një shumë profesionale, po problemi që ndronë që unë e kuptoj edhe selektor, edhe kryetarin, problemi këtu që ndronë të mentalitetin ndoshtë edhe lojtarën nga jashtë cilët mendojnë që një trener kosovar, po them, ndoshta nuk mundet me vun pat autoritetin e tij konform atyre sepse ata mendojnë që janë në nivel më lart, që është shumë gabim.